Nisje e vitit të ri shkollor me turne dhe orare të reduktuara kanë nxitur një protestë te prindrit. Në mënyrë online ata kanë nisur firmosjen e një peticioni ku kundërshtojnë mësimin e fëmijëve me kohë të pjesshme. Prindrit shprehen se pandemia e COVID-19 nuk mund të cungojë marrjen e dijeve, e aq më tepër me orare të papërshtatshme. Ministria e Arsimit ka bërë ndarjen e shkollave të cilat për shkak të numrit të lartë të nxënësve duhet të alternojnë mësimin me turne. Madje në disa godina arsimore do të ketë mësim edhe me 4 turne. Përkatësisht për shkollën tonë, u vendos që do të jetë në skenarin A1 dysh që i bie shkolla cilat nuk mund të respektojnë distancimin fizik për shkak të numrit madh nxënësve në klasa në shkollë, zhvillojnë mësimin me 2 turne, të ndarë në 2 grupe dhe respektivisht ne jemi të ndarë në 2 grupe. Pra nuk ka klasë që të ketë më shumë se 18 nxënës, 19 mund të jetë 1. Kryesisht numri varion nga 15 deri në këtë numër, varësi me masat e klasës. Mësimi me turne dhe orët e reduktuara për nxënësit do të shoqërohen me vështirësi, por i gëzohen faktit që janë rikthyer fizikisht. Besoj se do jetë një vit më i mirë se i pari. Po pse? Po tani ne jemi maturantë dhe do arrim të marrim atë që duam dhe synimet tona janë më të mëdha, besoj. Turni i dytë. Duhet patjetër 90 minuta dhe më shumë që një lëndë kryesore të shpjegohet, të pyetet nga mësuesi dhe gjithë nxënësit ta kuptojnë. Se duke qenë se janë orët më të shkurtuara dhe mësimi është lëndët që janë si matematika, fizika duan më shumë kohë që të kapen në shkollë dhe janë orët të shkurtuara dhe është pak e vështirë. Të shqetësuar janë edhe prindrit të cilët kërkojnë që të ketë një vëmendje të veçantë këtë vit, pas 2 viteve po aq të vështira. Është viti fundit, është matura dhe besoj se do ketë probleme me orët e reduktuara. Do me thënë 30 minuta, besoj se s'do të dali as shpegimi, as informacioni që të marim për mësimet. Këto janë vitet më të rëndësishme për të vazhduar pastaj në fazat universitare. Klasa 10, 11, 12, duhet një pa tjetër që t'jenë fizikisht në shkollë. Udhëzimi për mësimin me turne dhe orët e reduktuara nuk kanë një afat përfundimtar nga Ministria e Arsimit, si dhe ajo e shëndetësisë, pasi çdo skenar do të varet nga situata pandemike në vend.